Besimi dhe ritualet fetare gërshetojnë ngushtë mes tyre. Rituali ndihmon në gjallërimin e bindjeve fetare. Në këndvështrimin sociologjik, feja përfaqëson një lidhje të fortë mes individit dhe grupit më të gjerë shoqëror. E premtja për muslimanët, e njohur ndryshe si Xumaja, që do të thotë dita e tubimit, është një ditë lutjesh të përbashkëta. Muslimanët janë të urdhëruar që faljen e drekës, ditën e premte ta falin së bashku në xhami. Falja e ditës së Xuma ndryshon nga falja në një ditë të zakonshme. A ndryshon falja e ditës së Xuma nga faljet e ditëve të tjera? Si falje nuk ndryshon, por numri i recatëve, asasia që falem ditën e Xuma ndryshon. Falja e namazit të Xumas ka 2 rekate. Dhe urtësia e kësaj është shumë prej dietarëve thonë që falet namazi i Xumas në kohën e mesditës jo me 4 rekate, po me 2 rekate, sepse ligjërata e Xumas apo hutbeja e Xumas është ekuivalente, është e barabartë me faljen e 2 rekateve. Por namazi i Xumas padyshim që është një namaz ndryshe nga namazet e tjera, për nga vetë praktika dhe për nga vetë domethënia. Për nga vetë praktika është ndryshe për arsye se është një ritual i cili nuk përbëhet vetëm nga falja e namazit, por është edhe një pjesë ligjërate që ne e quajmë hutbe, e cila njëkohësisht është detyrim dhe është farz mbajtja e hutbes. Dhe me njërë pas hutbes falen 2 rekate namaz si çdo namaz tjetër. Pra kjo është ajo që e ndan namazin e Xumas nga namazet e tjera, është vetëm pjesa e ligjërimit në gjuhën shqipe, ku i jepen këshilla besimtarve të cilët janë prezent aty. Për këtë arsye, gjatë kohës që hatibi man hutben e tij, është ndaluar rreptësisht që ne të flasim apo të komunikojmë apo të bëjmë ndërhyrje, por ndëgjojmë me vëmendje, marrim, absorbojmë atë çfarë na komunikohet në hutben e Xumas dhe pastaj e reflektojmë në jetën e përditshme. Rëndësia e Xumas është rëndësia e dëgjimit të hutbes apo të ligjërates. Është përgjendrimi, është dita ku muslimani, pra që ummet që është, si shoqëri që është, në ditën e Xumat do të marrin ushqimin e javës, qoftë shpirtëror, qoftë edhe ushqimin intelektual, cili do të shërbejë që deri në javën tjetër, pra deri në Xuman tjetër, për të kryer atë angazhimet ose për të ecur në rrugën e duhur islame, sipas udhëzimeve dhe porosive të profetit alayhis salam. Dita e Xumas konsiderohet kongresi javor i muslimanëve. Muslimanët e rregullojnë orën javore sipas Xumas dhe, kur vjen ai çast, drejtohen me gjithë zemër dhe shpirt ka Zoti i tyre, sepse dita e Xuma është dita më e çmuar mes ditëve që ka krijuar Zoti. Përse dita e Xuma konsiderohet si dita më e mirë e javës? Fjala Xuma vjen nga fjala arabisht Xemea, e cila në gjuhën arabe do të thotë të bashkohesh përpara krijuesit. Pra është e rëndësishme që muslimanët, besimtarët të bashkohen dhe të tregohen unik përpara krijuesit të tyre. Çdo vepër e mirë që bëhet në këtë ditë, padyshim që sevapin dhe shpërblimin tek krijuesi e ka më të lartë. Dhe ajo që ka bën këtë ditë të veçantë, padyshim që është dëshira e Zotit Xhelel Xhelaluhu, pra Zoti desh që për muslimanët kjo ditë të ishte një ditë e veçantë. Dita Xuma konsiderohet si dita më mirë për arsye se dita Xuma ka një jo vetëm simbolik, por ka një fuqi që duhet japin muslimanit që nuk e kanë ditë të tjera. Po në lidhje me këtë çështje, profeti alayhis salam thotë që dita e Xuma është ditë e rëndësishme dhe e bekuar për vetë faktin se në këtë ditë është krijuar Ademi alayhis salam, pra njeriu i parë.
Dhe po në këtë ditë Allahu Ademin a.s. e ka dërguar, pra e ka marrë në xhenet. Dhe po në këtë ditë e ka nxjerrë nga xheneti dhe e ka sjellë në rruzullin toksor. Dhe vazhdon hadithi ku thotë që edhe pendimi i atij gabimi të vogël që bëri Hazreti Ademi a.s. u pranua po në ditë xumaje. Dhe vazhdon ku thotë që edhe dita e kiametit padyshim që do të jetë dita e xumaje. Që nga koha e profetit Muhammed a.s. deri në ditën tona, deri në ditën e fundit, muslimanët të bohen në këtë ditë në një orar të veçantë për të kryer një falje dhe një ritual të veçantë, për të marrë, për të dhënë me njëri tjetrin, për të ndërtuar së bashku dhe për të përcjell e për të përhap mesazhet e paqes dhe harmonisë komunitare për të cilat shumë kemi nevojë. Ne dimë se në kohën e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam në Medinë ka pasur disa xhami, 10 xhami. Në ditën e xumat të gjitha mbylleshin përveç së xhamisë së profetit alayhis salam. Sigurisht që në atë kohë profeti alayhis salam ka pas njerëz pas sahabëve të ditur që mund të kishte dërguar një xhami tjetër për ta kryer këtë rit. Por e veçanta e xumas është që mlidhen të gjithë në një vend. Po të ishte mundur në ditët tona të sotme, xumaja të falet si puna bajramit. Pra gjithë besimtarët asaj zone, të atij fshatit, të qytetit, ose dhe gjithë vendet të mlidheshin në një vend, për arsye sepse unifikimi, solidariteti dhe bashkimi janë shumë të rëndësishëm për Islam. Xumaja nuk është një adhurim personal dhe individual, por kthim kolektiv ka Zoti. Nëpërmjet këtij rituali, njerëzit grumbuj mblidhen pranë faltoreve, duke i paraqitur falënderim e krijuesit si xhamat. Çfarë kuptimi mbart falja e namaz xumas bashkarisht dhe a mund të falet ajo veçmas? Vetë fjala xuma do thotë tubim. Pa bashkim, xuma, bashkohen njerëzit atë ditë. Xumaja nuk lejohet të falet vetëm, as nuk pranohet të falet vetëm. Simbolika është tubimi, bashkimi. Pra, sikur Zoti xhaleshanu dëshiron për ne që kështu që i bashkoj ditën e xumas, një herë në javë, kështu do të jeni edhe në jetën tuaj të përditshme. Pra, të bashkuar. Namazi bashkarisht është një ndër kushtet kryesore për të marrë sa më shumë sevabe në një namaz. Profeti a.s. pra po të shikojmë jetën e profetit a.s. nuk shikojmë asnjë namaz ku profeti ta ketë falë vetëm. Specifika e namazit të xumas, pra kur ne mblidhemi të gjithë së bashku, është një ftesë hyjnore që na bën me përjetu bashkarisht të paktën një herë në javë madhështinë e tubimit të muslimanëve dhe dëshmimin e faktit që ne jemi një familje e madhe shoqërore, që e mbështesim njëri tjetrin, e përkrahim njëri tjetrin, lidhemi me njëri tjetrin në një kible të vetme, na lidh adhurimi i një Zoti të vetëm, na lidh dashnia e tij, na lidh thirrja e profetit ton Hazreti Muhammedit alayhis salam. Për xuma vijnë vetëm burrat apo edhe gratë? Namazi xumas është obligim, pra farz, vetëm për burrat musliman, besimtarët. Por kjo nuk i ndalon që edhe gratë të marrin pjesë bashkarisht në këtë namaz. Nëse ata e falin namazin e xumas bashkarisht, vetëm se i rrisin numrin e sevapeve. Nëse nuk dëshirojnë ta falin, patjetër që Zoti ja ka dhënë këtë liri grave besimtare dhe në momentin në ditën që nuk falin namazin e xumas janë të detyruara që të falin namazin e drekës. Në këtë namaz ekziston një orë e veçantë që lutja e besimtarit pranohet. Në të është një orë e veçantë, po që se një rob musliman përkon me atë orë duke qenë në namaz, Allahu ja i jep patjetër atë që kërkon prej tij. Thuhet se në këtë ditë është një orë e veçantë ku pranohen lutjet. A është përcaktuar se cila është kjo orë? Është një metaforë e nxitjes së besimtarit për të vlerësuar ndryshe nga ditët e tjera ditën e xumë dhe për t'i dhënë një rëndësi, për të pas një rëndësi shumë të madhe në jetën e muslimanit kjo ditë, për të cilën profeti Muhammed alayhis salam thotë se në të është një orë në të cilën njeriu po t'i lutet Zotit, ai i përgjigjet atij. Një ndër sahabët e nderuar të profetit alayhis salam, Ebu Burde radiallahu an, një ditë pyet djalin e Hazreti Omerit radiallahu anhu, Abdullah bin Omerin, ku i thotë: "A ke dëgjuar ti
nga babai yt të ketë dëgjuar nga profeti a.s. se kur është periudha kohore në cilën pranohet lutja në ditën e xuma. Dhe ai thot kam dëgjuar nga babai im, ku profeti a.s. ka thënë që kjo periudhë kohore është në momentin kur imami është duke ligjëruar në hutbe dhe kjo periudhë kohore zgjat deri në momentin e faljes së namazit farz të xumas. Gjithsesi, kjo është një mirësi e madhe dhe një derë e madhe e hapur për të ftuar besimtarët për t'u drejtuar nga Zoti, jo në mënyrë specifike në një ditë të veçantë, në një orë të veçantë, po për të kënë të bindur se Zoti i gjithësisë i ka dyert e tij të hapura në çdo moment. Xumaja për muslimanët ka një rëndësi të madhe dhe është pranuar pothuajse si ditë feste. Për këtë arsye besimtarët, duke filluar nga mbrëmja e ditës së njëjte, i japin rëndësi më të madhe se zakonisht pastrimit material dhe shpirtëror. Besimtarët njoftohen për hyrjen e kohës së faljes përmes ezanit. Ezan, nga aspekti gjuhësor, do të thotë kumtim, informim, kurse ikamet do të thotë ngritje për namaz. Ezani është një lajmërim. Është lajmërim që i bahet muslimanëve për t'i lajmëruar për hyrjen e kohës së çdo namazi. Ezani sigurisht është disa fjalë që ne i shqiptojmë, thënë drejtën, por sigurisht janë dëshmi. Pra ne sikur e ripërsërisim atë besën që kemi dhënë Zotit xhaleshanuhu. Pra kur themi ashhadu an la ilaha illallah, dëshmojmë që nuk ka zot tjetër veç Allahut. Ne në fakt e kemi thënë qysh në fillim, por përsëri Zoti don që të na rikujtojë, sepse nëse njeriu përsërit disa fjalë atë nguliten më tepër. Pra ezani përsëritja e fjalëve është përsëritje e besimit tonë, ose rinovimi i asaj dhe një kujtesë. Pastaj ezani është një thirrje që i bëhet robit që t'jeni kujdesshëm. Zoti po të ban thirrje. Ezani është sinjali i parë që i jep besimtarit për të dalë përpara krijuesit e tij. Dhe sa më i bukur të jetë thirrja e ezanit, aq më shumë do ndikohet besimtari në përgatitjen e tij për të dalë përpara krijuesit. Ne edhe fjalët e ezanit jo të parat, pastaj kur thot Zoti xhaleshanu hayya ala salah, jeni namaz, fillon pastaj pas tyre e jeni në shpëtim, hayya ala falah, jeni në shpëtim, sepse me të vërtetë njeriu në namaz janë shpëtim. Besimtari nëse mediton dhe i përsërit fjalët e ezanit në momentin që ezani është duke u kënduar, në të vërtetë besimtari rritet shpirtërisht duke medituar rreth këtyre fjalëve kaq me vlerë ku lartësojnë dhe madhërojnë krijuesin tonë. Dhe kjo vetvetiu e përgatit shpirtërisht akoma më shumë njeriu për të dalë në namaz përpara krijuesit të tij. Në momentin kur këndohet ezani, përmes së cilit tregohet ekzistenca e një Zoti të vetëm, Muhamedit si i dërguar i tij dhe thirrja për namaz, besimtari këndon në heshtje një lutje, ku madhëron Zotin dhe i dërgon salavate profetit. Në thelb ky është një lloj komunikimi që realizohet mes myezinit dhe besimtarit me krijuesin. Myezini thret, besimtari përgjigjet. Fjalët e myezinit bëjnë që besimtari të vendos lidhjen e tij me krijuesin. Ditën e xuma, thirrja e myezinit dëgohet 3 herë. E para për të thirrur njerëzit në xhami, e dyta për ta njoftuar fillimin e ligjëratës dhe e treta për të njoftuar fillimin e faljes, namazit. Namazi i xumas është një namaz farz, i obliguar, i përbërë prej 2 rekatësh. Mbajtja e ligjëratës, hutbes, nga hatibi para faljes së namazit të xumas është një ndër kushtet e vlefshmërisë së këtij rituali. Ditën e xuma,
Në kohën e mesditës, këndohet ezani i jashtëm. Kur hyet në xhami, falen 4 rekate, sunet, namazet e falura nga profeti Muhammed. Ky është syneti i parë i xhumas. Ky namaz mund të falet gjersa hatibi, imami, ligjëruesi, të mos jetë ngjitur në minder. Pastaj këndohet ezani i dytë, i brendshëm, dhe pas tij imami, hatibi, i ngjitur në minder, mban hutben para xhamatit, grupit të besimtarve. Atë ditë imami mban një ligjërat nga minderi, e njohur ndryshe si hutbe. Ai zgjedh si temë të ligjëratës së tij çështje fetare ose nga fushat të tjera shpirtërore e shoqërore. Ligjërata duhet fillojë me emrin e Allahut, dëshminë se nuk ka zot tjetër përveç Allahut dhe se Muhamedi është i dërguari i tij. Në fund, ajo mbyllet me falënderime për krijuesin dhe salavate për profetin, si dhe me fragmente nga Kurani, ku Zoti urdhëron për drejtësi dhe bamirësi dhe ndalon veprat e pamoralshme. Një pjesë e rëndësishme e ditës së xumë është edhe hutbeja. Çfarë është hutbeja dhe çfarë temash dhe ligjëratash mbahen në këtë hutbe? Hutbeja ditën e xumë është një pjesë e xumas, e riteve të xumas. Dhe kryhet përpara faljes së farzit të xumas. Thirret ezani i parë, që njerëzit lajmërohen që të vinë të falin namazin, falin namaz, suneti që është 4 rekat namaz të xumas, pastaj imami ngrihet dhe mban ligjërimin ose hutben. Hutbeja është farz, është detyrueshme. Dhe ato kushte që i ka në faljen e namazit, i ka edhe hutbeja e xumas. Pra, sigurisht duhet të jetë i pasur me abdes të tjera që janë. Hutbeja e xumas është një mundësi e mrekullueshme që muslimanët të komunikojnë me njëri tjetrin, të marrin dhe të rrinë përherë në kontakt me thelbin e fesë së tyre, me ngjarjet e analizën e ngjarjeve të jetës së tyre, komentimin e realiteteve konform mësimeve dhe udhëzimit hyjnor. Dhe rëndësishme është ditën e xumas ligjërimi. Pse është e rëndësishme? Thot profeti alayhis salam, nëse imami ka hipur në mimber, pra në hutbe, për të marrë ligjëratën. Dhe një person mund i thot edhe shokut e tij hesht, ose më lëvizin me diçka të vogël, ai person e ka prishur shpërblimin e xumas. Pra për t'i treguar se e gjithë vëmendja duhet të përqendrohet tek fjalët e imamit. Hutbeja e xumas i dashur është një mundësi komunikimi elitar në mesin e muslimanëve. Jo më kot njerëzit që përzgjidhen për të marrë hutben e xumas janë imam të kualifikuar. Kryesisht fliten tema fetare, shoqërore, në varësi të aktualitetit shoqëror ku ne ndodhemi. Prandaj duhet që edhe imami vetë të zgjidhen temat më aktuale, më të nevojshme që ai është duke qenë për ditë me xhamatin, e ndjen se çfarë ka nevojë. Për shembull, të flasin tema për shkuarjen mirë me farafisin, sjelljet familjare, sjelljet farafisnore, sjelljet shoqërore, ndihmesa të varfërve, ndihma që duhet të jemi larg padrejtësive, larg zullumit, larg veseve që janë sot, për shembull, duhet i këshillojnë ata njerëz që larg korrupsionit, që ose të ketë, pra gjithmonë imami duhet të jetë i kujdesshëm të zgjedhin temat që janë më të nevojshme. Pra hutbeja e xumas është një leksion i përjavshëm, një leksion në kufijt e të shenjtës që muslimanët e kanë si një hise hyjnore nga Zoti i gjithësisë, i cili e obligon faljen e namazit të xumas edhe krejt ceremoninë e xumas në një sure të mallnueshme të Kuranit që ka posaçërisht emrin e xumas, për të nejtë në kontakt me Zotin, për të nejtë në kontakt me udhëzimin hyjnor dhe për të qenë të vëmendshëm për të mos devijuar në rrugëtime të ndryshme, shpesh edhe të gabuara të jetës së përditshme. Pas hutbes, këndohet ikameti dhe falet namazi farz i xumas, 2 rekat, me xhamat ku imami këndon me zë. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim. Pastaj falen 4 rekat synet, që janë syneti i fundit i xumas.
Në përfundim, besimtarët përshëndeten dhe urojnë njëri tjetrin që Zoti t'ua ketë pranuar lutjen. Sa ndihet atmosfera ditës së Xuma këtu në Shkodër? Jashtëzakonisht e goditur kjo pyetje në qytetin e Shkodrës, sikurse edhe mund ta keni dëshmuar me kamerën tuaj dhe me prezencën tuaj, ka një interesim shumë të madh, sidomos nga rinia edhe nga studentët, po edhe nga intelektualë të ndryshëm për ta prezantuar namazin e Xumas. Është diçka që t'jep optimizëm, dhe t'jep shpresë se ky vend do të ketë një ardhmë të mirë, sepse shet që përbërmja e xhamatit kryesisht është vetëm të rinj, moshë studentore, si nga djemë ashtu edhe nga vajzat. Pa jo vetëm thjesht është rini, po është rini arsimuar. Dhe kjo është shpresa e fesë, shpresa e Islamit, por shpresa edhe e shoqërisë shqiptare, sepse kur i riu dhe e reja është udhëzuar në rrugën e besimit, në rrugën e Zotit, tregon se ai njeri është në rrugën e drejtë, i kushton rëndësi diturisë, arsimimit, po i kushton rëndësi edhe sjelljes, edhe punës së saktë në formën e duhur. Besimtarët duhet të shkojnë ditën e Xumës me një të veçantë, për të dëgjuar dhe për të vendosur që atë që ka dëgjuar sa të kenë mundësi të zbatojnë. Kjo është thelbi i Xumës.